cila e ka nxjerr Maqedoninë nga ngërçi me në raport me Maqedoninë, me Greqinë dhe Bullgarinë. Raport me Greqinë, sidomos me Greqinë. Po me Bullgarinë, po sidomos me Greqinë. Dhe fal këtyne politikanëve shqiptar, Maqedonia sot është pjesë e NATO-s. Tash një klasë politike ka të suksesshme, po shkon ti po e mëson prej Kosovës se kanë duhet me votu. Shikoj, nën çet studio, po flasim për Maqedoninë. E kemi thirë sot, zotin Ratko Ceri, që e një ma mirë atje situatën. Së mu i me pretenduna që e njoj ma mirë se kë. E kemi thirë qëndresën që ka qenë atje, e ka prek, e ka pa situatën atje, dhe e din ma mirë se na. Tash me pretendu, qovë zoti Kurti, qovë cili do politikani Kosovës, mi u ka zua ty në kanë duhet me votu, kush është ma i miri për ta, u mendoj që kjo është e gabushme, kjo është te i kalimi kompetencave. Por, që ka ndodhë këtu? Unë e kom thonë qysh moti për fshirën e Kurtit, kom thonë që ka me mobilizu forcat e ekstremiste Maqedonase dhe ndodhë kështu, u prit. A u pa efekti kundërt edhe të shqiptarët edhe të Maqedonat? Edhe, shikot, të shqiptarët nuk është shumë e rëndësia o po efekti kundërt. Unë nuk po du... Do shta do të hunë të BDI-ja. Adriatik, mu nuk po më intereson au mund Kurti, apo fitoj Kurti. Kjo s'po më intereson kjo pjesë. Mu po më intereson sa kam rrime mobilizu një parti proserbe tashma, vëmëraun, anti-evropiane, kam rrime mobilizu në masën sa me fitu përmi 40% në këto zgjede. Janë zgjede prezidenciale, por janë test... U ka pasu 7 kandidat, Mostarojnë. Ka pasu 7 kandidat, i ka fitu 40%. Dhe me thonë, gati sa krejt të tjerët bashkë ka fitu, qaj kandidat i cilë është mobilizu ndër të tjera për shkak të përfshirës së Kurtit. Në anën tjetër, Kurti nuk është që nuk e ka ditë këtë situatë. Mirë po. Se e bërë jatër. Shiko, na kur po e analizojmë Kurti në raport me vendet fëqinje, po e harrojmë një element shumë të rëndësishëm. Zoti Kurti, asniherë nuk ka kërku aleat, përveç Vjosa Osmanit, që i është dashtë sa me ardhë në këtu kështë. Kurti nuk ka kërku aleat, asë në situatat fështira, s'ka kërku mbështetjen e opozitës. I ka thirë po thuj se formalisht, po nuk ka kërku mbështetjen e tyre. Zoti Kurti nuk kërkon aleat malin e zi, nuk kërkon aleat në Shqipëri, nuk kërkon Maqedoni, në Sërbi sigurisht kërkush nuk kërkon aleat pe Kosovarve. Dhe me thonë, Kurti është aj ujku i vetëmum, i cili i zhvillon vetë betejat, i arrin vetë fitoret dhe i duron vetë humbjet. Dhe me thonë, kjo situatë me Maqedonin e tregon këtë, sepse nuk kam ri, ka qenë i vedishëm edhe Kurti, vetë vendosje nuk e di sa, se nuk di sa ka vetë vendosje pa Kurtin, po Kurti është... Këtë dini sa ka vetë vendosje pa Kurtin? Në fakt nuk ka. Vetë vendosje pa Kurtin nuk ka, se vetë vendosje është Albin Kurti. E thamë parë se nuk ka qenë vetë i përfshim. Për ndaj, kur nuk është vetë i përfshim, të logaritet krejt mu përfshim dhe kur gjësë mujnë me bo. Po, zhjëdhet lokale, s'ka qenë kandidat, ka dalë partia 4. Krejt tjertë ka në ra. Ata djetë që në vetë vendosje, po do me thonë, nuk pas ka vetë vendosje sa menojmë na që ka. Oshë një Albin Kurt i cili e banë që të luftën vetë. Dhe ajo që ka ndohë në Maqedoni, e kapsu një fjasko, kapsu një humbje, dhe mirë shumë që kapsu këtë humbje, sepse shqiptarët e Maqedonis janë të zotë e vetës. A ju vynë mbështetjen nga Kosova, nga Shqipëria? Po ju vynë. Aqë sa edhe neve nga vynë mbështetjen nga shqiptarët e Maqedonis? Se e në pjesë e NATO-s. Kanë qenë pjesë OSB-s. Zotë Osmani e ka kryesu OSB-i një kohë dhe ka pas një qasje ko gja interesante, konstruktive dhe mbështetëse për Kosovë. U sulmua drejt për drejt nga qeveria Kosovës, zëvën si i qeveris, shkroj një vit pas propozimit për asociacionin, se ka gabuar. Në shta zëvën si qas din, nuk e fajsoj. Zëvën si se bën kryen vete. Për me qenë objektiv, momentumi kërë ka përzgjedh me dënëncu, atë Zotri Bujar Usmanin, gjithësisht hartimin që ka bo për marveshin, ka qenë i papërshtatëshëm, që është bënë në kohë fushate, dorë në zemër. Po, është ruajtur për që të bëhet në kohë fushate, sigurisht. Për me qenë rasisht, se pas një viti. Edhe udhë shtruhen. Pak perfide, u konë. Adriatik, me ndoj që shumë interesantë, nështë ta këshmi vazhdua ta që e tha Vebio, realisht për Prishtinën zyrtare, bitë gjitha,